President Ilir Meta ardhjën e pranverës e ka shfrytzuar për një foto mes luleve duke përcjell një mesazh qetësie. Por pas fotos me qetësi, ka ardhur mesazh i rrallës me të njëjtën retorik sikurse të gjitha deklarimet e javës si po lën pas me kryefjalë një grush shteti dhe beslidhjen presidenciale të 2 marsit. Në manifestimin historik të 2 marsit, juftoj të gjithve të përmbahemi vetëm këtyre kushteve, për kushtetutën, për Shqipërinë, jo grushtit të shtetit, jo shpopullimit, të gjithë të barabartë para ligjit. Dhe meqense jemi kthyer 30 vjet pas, le ta dëgjojë gjithë bota mesazhin e shqiponjave. Liri, demokraci, e duam Shqipërinë si gjithë Europa. Juftoj të vini vetëm me flamuj, kuqezi. Akuzat e presidentit ndaj ministres së drejtësisë Tilda Gjona i amplifikoi nga Shkodra shefja e LSI-së Monika Kryemadhi. Akoma nuk kemi një përgjigje nga ministria jon Bukuroshe, që sa për dijenit shqiptarve ka dhe lidhje familjare me presidentin e Republikës, ka falsifikuar protokollin e ministrisë së drejtësisë. Një ministresh që ndërton jetën e saj dhe të ardhmen e saj mbi fatin e jetës së fëmijëve të shqiptarve, siç ka vjedhur protokollin, ashtu ka vjedhur edhe pronat e shqiptarve. Ndërsa presidenca ka ndezur motorët për beslidhjen e paprecedent që kërkon presidenti Ilir Meta, pritet me interes se cili do të jetë kontributi i kryedemokratit Lulzim Basha për këtë iniciativë me doza të forta populiste e opozitarizmi, që kësaj here vjen jo nga xhiri i opozitës, por prej të parit të shtetit.